D'akord. Ku do jemi? Lela. Pse po ndodh tani dhe ka frikë pse ka rezistuar zoti Rama? Se shikoj, un prap nuk futem tek ata që zoti Rama kishte interes, kishte raport apo i hante miraku për qeverinë iraniane. Irani është rezistenca ka pasaj diçka pa qartë. Irani është një fushë me kapacitete të caktuara, të cilat nuk janë të vogla. Edhe konflikti me Amerikën për lëndët bërthamore që ata zotërojnë dhe që duan t'i kthejnë në bomba dhe traktati i famshëm i nënshkruar në kohën e Obamës, pastaj i hedhur poshtë nga presidenti Trump dhe që do të rikthehet nga Bideni. Pra është një luftë shumë e madhe, e para është botërore, e dyta tregon fuqinë e tyre dhe sigurisht nuk mund ta qortoj zoti Rama në këtë pikë që është treguar i kujdesshëm, duke ditur se ka të bëjë me një fuqi, po themi, po desh edhe të skeqes. Thën këtë dhe duke gjykuar se pse ka patur frikë, pastaj futemi në një terren që unë nuk e analizoj dot se nuk kam informacionin dhe i bie që vetëm të ken hamendësime. Dhe hamendësimet janë... Në qeshi dhe njerë klitë që tani, të lutëm. Dhe hamendësime... Në mua të qeshi dhe të finit, atë gjë, po themi në forma blizme, po... Se e nuk qeshi klitë, e merë seriosisht për të drejtori komunikimi. Pritë se kam përfunduar, të lutëm, dërse kam edhe për që zoti klitë të qeshi edhe më shumë. Hamendësimet janë që a egziston droja e kabinetit, e njerëzve të zotit Rama, e zotit Rama vetë, që në këto, po themi, kablograme, në këto Wikileaks iranian, ka dhe informacione që e vënë në pozit rrethin e ti atë vetë, kjo mund tjetë një droj. Ose është droj e tjetër geopolitike, që është një vend i fuqishëm, i cili mund të dëmtoj në informa një tjetër. Pra këto janë dy paralele që unë mund të heqë. Ata e mërë parasysh ku e mërë i gjithë. Kjo e dyta, është një gjë që zotërona e ka llogaritur kur ka marrë çdo gjë. Atëherë